po, qafe. Po, të qafe, tha. Po, fëmë se për dimi ma vohë këzogin e kumës. Qush në ke preka, dhe që atë në s'ku ku. Jetë mirë Allah hilë. A për të një ke mame se zbanë i bi, nuk banë. Nuk banë. Ma, se zë më shë ari, fjallë dhe qëre. Qush për ma prove, ko indiali, për ma për për këshyri me manzë. Sprov, dhe i kja me. Ja, bej. Kukunon. Unë i pa martu më në dalë për shtujtë. Ke pështu. Hajde për ta marëm një nukë. Unë e jështë... Për të në firë bilentasë. Pa shfarme me mujtë, më do me faqet bërë për shtuj, për dja, a ke lonë vena? A ke lonë me për gëzime? Jo, më drajnë, jo. U e dashtë me më nejtë gotës, kër e më konë nevajtarë. Mas luftës li bëti hova, bërëm bëkë. Kam? Kinë që atër e bëmë vetë, plimë. Pa. Aj, non.